Nxënësit e daluar në instrumentet muzikore në shkollën Prenk Jakova, gjatë semestrit të parë, kanë dhënë një koncert të tituluar Tituj Klasik. Drejtori Anton Kaftalli tregon më detaje për këtë mënyrë organizimi. Ne i quajmë sagjo, provimet e instrumentave, dhe pothuaj se kena marrë më të mirë, jo me idenë që me marrë vetëm më të mirë për me dalë në skenë, për me bërë një koncert, dhe jena kufizuallet e logoja e shfaqjes, për mos me qujtë më të mirë, për mos me qërion dhe best e tjere tjere. Kena vunë këti jojnë klasik, sepse në fund fundit janë fëmi që performojnë në vetëm muzikën klasike. Kaftalli tregon se po përgatitet edhe koncerti për 7 marsin, festën e mësuesit dhe festën e gruas, edhe në vazhdim edhe koncerti tradicional, Akulloria Fest. Ne jena në punë sipër me një koncert festat 7-8 mars. Do dalim me dytëri numër edhe me orkesën simfonike të shkollës. Kena avancu pak me festivalin Akulloria Fest dhe nuk do kemi në fund të vitit, si vjet, do e kemi pak ma herë në kuadrën e pranverës, do bajmë festivalin Akulloria Fest edicione e nëmë, dhe më dhe normalisht shkallë koncerta për citalet të nxënësve të matë mirë të shkollës. Përveç nxënësve dhe mësuesive, koncerti i Tinguj Klasik undoqë edhe nga prindrit e nxënësve.